Namazi është ai i cili nuk pranon arsye. Agjërimi pranon arsye. Ka mundësi me thonë, jam i smur, s'kam pas mundësi, jam udhëtar, e kështu me radhë. Zekati pranon arsye për atë i cili nuk ka pasuri. Haxhi pranon arsye për atë i cili nuk ka shëndet dhe pasuri. Çdo ibadet ndoshta i gjen arsye. Lënia e namazit nuk ka arsye për askënd. Ai i cili është i smur ka drejt mu fal ulur. Nëse s'ka mundësi ka drejt mu fal shtrir, e kështu me radhë. Ai i cili është në burg duhet mu fal. Kanë thonë dietarët, nëse s'ka mundësi me marr abdes, duhet të merr tejemum. Nëse s'ka mundësi edhe tejemum, let falet edhe pa tejemum. S'ka drejt me lën namazin. Sa që Allahu e obligoj edhe atë i cili është në luft, edhe ai i cili është në luft dhe rrezikohet jeta e ti dhe vinë plumbat mbi kokën e ti dhe bombardohet para kombëve ti, nuk ka drejt me lën namazin. Nëse edhe në luft s'ka arsye, a do të ketë arsye për në punë? A do të ketë arsye se jam i nzan? A do të ketë arsye se jam i lodh? Nuk ka arsye. Për atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një ditë prej ditëve u fal me sahabët dhe kur dha selam e pa një njeri atje në qosh xhamis, atje në fund, i cili nuk ishte fal. E thiri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha, o ti filan, e leste bi rajulin muslim, a nuk je bur musliman, a nuk je bur, nga se ka mundësi grat në rastet caktuara ta lën namazin. Se janë gra dhe Allahu në disa raste u a ka ndalu namazin. A nuk je bur? Po, unë jam bur. A nuk je musliman? Se vetëm nëse nuk je musliman mund mos falesh. A nuk je musliman? A kjo pyetje parashtrohet për secilin. A nuk je bur musliman? Tha po ja, ja Rasul Allah. Tha pse nuk u fale me neve? Tha ja Rasul Allah, e kam falë të shpia. Atër tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse dikush prej jush e falë namazin shtëpi dhe vjen në xhami, ishe musliman duke u falë, let lidhet dhe let falet me te. Njana është fazë e tjetra logaritet na file për te. A nuk je bur musliman? Në kupton që nëse njeriu është musliman, i thot vetit musliman dhe është bur, është mashkull, nuk ka drejt nësë një rast të lënë namazin.